Ajo se çfarë ka ndodhur në qytetin Elbasanit, ku vetëm para pak minutash një person është ekzekutuar me armë zjarri. Bëhet fjalë për Emiliano Ramazanin, 40 vjeçarin, teksa ngjarja ndodhi rreth orës 16:30 minuta. Në komunikim të drejtë për drejtë për momentin do të kem kolegun Rolando Gjoshi, i cili do t'na përcjellë disa për informacioneve sepse jo shumë larg vendit të ngjarjes është gjetur edhe një automjet i djegur. Rolando, përshëndetje. Cilat janë trejat më të fundit në lidhje me këtë ngjarje dhe çfarë dim për autorët e dyshuar? Desi përshëndetja të e pak minuta më parë në shqizën Elbasanit, ka ndohë të shtëna ma në pjarët ku kam betu i vdekur 34 vjeqarën iniciale erë. Ndërsa, pak minuta më parë, në pas një njoftim tjetër vjen se një automjet po sigjet në rrugën nacionale Elbasan Peqin në qatën e quaj të Uvidas, dhe si që është në nga banë të sigura nga raportë dhe, është automjet i vdekur me të desbend, i të nëzishohet i përket atizatorve. Ndërkaq, në pas zjarit, në pas i cili mjeti ka marrë plak, ka marrë dhe ulishti a kodër ulishti e zonës se Vidhasit, dërsa forcët e zjarëpikë po bëndë të mundur për të shuar plakët e ulishtën. Ndërko, qëfar ndodhë me këtë automjet, Ronaldo? Kemi informacione nëse ka qëni vjedur pra është përdorë në ngjarjet e tjera kriminale, qëfar mund të themi në lidhje me këtë sken që duke se ka hapur një tjetër pisë për hetimet për ekzekutimin e 40 vjeçarit? Deri tani nuk kemi ende as informacion pasi automjeti i djegur, siç thash pak më parë, automjeti Mercedes-Benz i djegur është djegur plotësisht, nuk ka as dhe nuk dallohet qartë taga e automjetit, ndërsa tani kanë ardhur edhe specialistët e hetimit në policinë e Elbasanit dhe pritet pas pak të zbardhet. E qartë, mirë. Faleminderit për momentin Ronaldo. Sigurisht së bashku edhe me kolegët e tjerë ne do të kemi të tjera zhvillime të drejtë për drejta në lidhje me këtë ngjarje, teksa jemi duke ndarë minut pas minute atë se çfarë ka ndodhur në lidhje me 40 vjeçarin Emiliano Ramazani, i cili është ekzekutuar pranë një pike karburanti tek rrethrotullimi i luleve në hyrje të qytetit. Raportohet nga dëshmitarët në vendin e ngjarjes se autorët e këtij krimi të rënd në drejtim të Paprit ku kanë ndjegur makinën e përdorur pranë një ullishte, teksa policia ndodhet në vendin e ngjarjes dhe ne patëm mundësi të shikojmë edhe këtë pamje të drejtë drejta, ndërsa viktima e atentatit sot në Elbasan është një emër i njohur për drejtësi. Në komunikim të drejtë për drejtë, shkurtimisht përpara se të kalojmë edhe tek i ftuari i ditës për ngjarjet politike, kam kolegun Merin Maçi, i cili do t'na tregojë se çfarë ka ndodhur në pak sekonda. Merin, përshëndes, shkurtimisht çfarë ka ndodhur në Elbasan dhe në ç'pik janë hetimet deri në këtë pikë që flasim? Besit, teksa kanë kaluar rreth 60 minuta nga ngjarja e regjistruar këtu në hyrje të qytetit të Elbasanit dhe më konkretisht në rrethrotullimin e luleve ku mbeti i vrarë 39 vjeçari Emiliano Ramazani, një emër i njohur për policinë e shtetit, i njohur edhe me pseudonimin Ramani, Ramami, policia është vënë në ndjekje të autorëve. Fillimisht pas të largimit nga vendi i ngjarjes pikërisht këtu në zonën e rrethrotullimit të luleve, autorët janë larguar me shpejtësi me automjetin e tyre në drejtim të Paprit ku kanë bërë të mundur edhe djegjen e automjetit të përdorur. Mendohet të jetë të përdorur një tip anzjarri Kalashnikov, i cili ka marrë jetën në vend 39 vjeçarit Emiliano Ramazani, i proceduar më parë dhe një personazh i njohur për policinë e shtetit për tregtim të lëndëve narkotike. Report Televizion ka mundur të siguroj edhe foton e 39 vjeçarit të ekzekutuar rreth orës 16:30 nga persona ende të paidentifikuar, ndërkohë që policia është vendosur me posto bloqe të shumta policie në pika të ndryshme kyçe të qytetit Elbasanit në hyrje dalje për të bërë të mundur identifikimin e autorëve, si dhe në vendin e ngjarjes kanë bërritur forcat të shumta të RNE-s, FNSH-s, si dhe është drejtmbërritjes edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu, ndërkohë që janë ngritur në këmbë të gjithë strukturat e policisë së shtetit pas së ngjarjes së rëndë që ka tronditur jo vetëm qytetin Elbasanit, por të gjithë vendin, ku mbeti i vrarë 39 vjeçari Emiliano Ramazani. Mirë, Merin, për momentin të falenderoj. Sigurisht në orën 18 ne do të kemi më tepër detaje për një lidhje të zgjeruar në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur. Ishim me këto dhëna të fundit nga ngjarja Elbasan.